Emiriana Sako, kryebashkiake e Durrësit në vitin 2021, ka zhvilluar procedurën, jo të hapur për me negocim pa shpallje paraprake të kontratës me objekt, depozitimi i mbetjeve urbane Bashkia Durrës. Ofertuesi i vetëm që mori pjesë në këtë procedurë ishte Integrated Energy BV SPV, me vlerë të ofertës 1.126 miliard lek të reja pa TVSH. Sa për kujtes, Integrated është kompania e Mirel Mërtirit dhe Klodian Zotos. Pyetja që vlen dhe duhet bërë publikisht, për publikun dursak dhe shqiptar është, përse është lidhur një kontratë dytë me të njëjtin objekt, ndërkohë që ekziston kontrata fillestare në fuqi me afat 48 muaj. Si u planifikua buxheti për këtë kontratë të dytë? Si u miratua? Çfarë procedure u ndoq deri në lidhje në kontratës 101 fraksion 81 me 28 tetor 2022? Përse vijojn pagesat për këtë kompani, e cila është dëshmuar se operon në kushte mashtrimi dhe është nën hetim? I bëjmë thirrje SPAK-ut që të thelloj hetimin dhe në Bashkinë Durrës për të verifikuar këto procedura dhe për të ndërprerë këto pagesa, të cilat nuk shkojnë për shërbime publike, por mbajnë të sigurt dhe në luks të arratisurit të çështjes dhe padronët e tyre në Tiranë.